إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تذاشو ليزر أشتو سيكو سكان كوهن تون نيرس يمهين ديتن فوندت ditën e ringjalljes, ditën kur njerëzit do të gjykohen para Allahut të Lartësuar, ka pas të dhënë në të kaluarën njerëz që e kanë mohuar ringjalljen. Të dërguarit e Allahut kanë ndeshur njerëz që nuk e besonin se ka ditë llogarie. Edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kanë ndeshur plot njerëz të tillë. Madje në përgjithësi banorët e Mekës, kur fillon thirrja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, nuk e besonin ringjalljen. Por pastaj, me argumente, me fakte, një pjesë prej tyre u bën besimtar. E pastaj triumfoi Islami, njerëzit hynë në Islam dhe përqafuan besimin se njerëzit do të ringjallen pas vdekjes. Allahu lartësuar duke treguar për mohuesit e ringjalljes në Kur'an ka thënë: "Wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum. A idha kunna turaban a inna la fi khalqin jadid." Nëse ti Muhammed çuditesh se pse nuk besojnë njerëzit pas gjitha këtyre fakteve të qarta, më e çuditshme se kjo është thënia atyre që nuk besojnë ringjalljen. Se masi të bëhemi dhe, a do të ringjallemi edhe një herë, do të bëhemi përsëri krijesa, treja. Këta njerëz, thotë Allahu i lartësuar, kanë mohuar Zotin e tyre. Dhe në ditën e gjykimit për shkak se mohuan Zotin, mohuan fuqinë e tij, mohuan lajmet e tij, mohuan ringjalljen, mohuan ditën e gjykimit të llogarisë, do të kenë zinxhir prej zjarrit në qafë. Dhe këta do të jenë banorët e zjarrit ku do të qëndrojnë për gjithmonë. E para, ky ajet tregon se ka pas njerëz që kanë mohuar ringjalljen. Dhe në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E dyta, ajeti të regon se kush mohon ringjallin ka mohuar fejn, ka mohuar Zotin, është bo qafir. Kush mohon ringjallin nuk ka muslimon, është qafir. Ska pik diskutimi. E treta, kush vdes me bin, kush vdes me dyshim në ringjallin, apo me mos besim në ringjallin, ka për qënë gjithmonë banor e zjarët gjehenem. Zinxhirët e zjarët ka për t'i pasë në qafë, si shtë regon ajeti Kur'anit. Pashtu Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an, wa qalu ma hiya illa hayatun ad-dunya wa ma nahnu bi mab'uthin. Ata thënë, është vetë se kjo jetë, dhe ne nuk do të ringjallemi. Nuk ka jetë tjetër. Walau tara idh wuqifu ala rabbihim, qala alaysa hadha bil haqq. Si kur t'i shohësh qafirat mohuesit të ringjalljes, kur qëndrojnë para Zotit të tyre për llogari për gjykim. Kur ai u thot, e rejse hadha bil haq, a nuk është këtë ditë e vërtet? Sa në posë jo. Posë jo, pasha Zotin tonë, betohemi në Zotin tonë. Allahu i lartësuar do të thotë, shijojeni dënimin.
për shkak se keni mohuar. Keni mohuar në gjallën. Pashtu Allahu ka thënë në Kur'an, wa kalu, e idha kunna idhamen wa rufaten, e inna le me bëgjusune khalqën gjedida, ata thënë, kur të bëhemi eshtra, që dhe të tretën në dhe, eshtra, soptuara, të tokë, A do të rinjallëmi për sëri? Kul kulu hijarëtën e u hadida, Allahu lartuar, si sfid dhe i tyre, thot, sëpse ata me ndoni se nuk mundë që Allahu lartuar të shëndëroj, të shëndëroj dhejë në njëri, së mund të rinjallën më. Allahu lartuar për të reguar fëshinë ti, dhe për të reguar për aftësinë tyre, dhe të rëthuaj, bëhuni gurë ose hekurë. Pra edhe në qofë se ju, bëha një gurë dhe hekur, ne kemi mundësi që të rinjallin. Keni mundësi të bëha një gurë dhe hekur që të mos rinjallin, merë një trajt, një form, të shëndërohen një lëndë që nuk mund të transformohet në njëri, se keni këtë mundësi. Po edhe nëse njëzit të të bashit të tjil, Allahu në që të rinjallin. A u khalqan bimba, hekur, rukë, sudur, hekur. Apo qëfar dëlloj, Krijesë tjetër që ju e shikoni diçka shumë madhe dhe krejt pa mundur që të rinjallet, transformohet. E se e khurune me ju e njëra, ata do të thonë, kush do të rinjallë neve? Kush do të thejë përsëri neve në jetë? Kuli ledhi i fatara kumë më vële marra. Thuaj, juve do të sjellë në jetë, a i që ju krijoj për herë të parë. Përse ju në gjithune i lejka rrugë, se hunë. Por ata dhe të tundin kokat para teje me mos përfilje, me qudi dhe me mohip. Përse ju në gjithune i lejka rrugë, se hunë me kuhullune me të ahurë. Dhe duke qëtë të shkatë larë dhe të kiametin ka mërtën ku dhe bëhet rinjallja, Kul asa e jekune kariba thuaj, mase rinjallja është afër. Ka dhe mjaft ajete të tjera në Kur'an të cilat tregojnë se ka pas njerëz të cilët kanë mohuar rinjallje. Dhe sot ne ndeshim njerëz që mohojnë rinjalljen, por nuk duhet që të demoralizohemi. Nuk duhet që të lëmë dialogun, diskutimin me njerëzit që kanë dyshim mbi rinjalljen. Ne gjithnjë duhet të sjellim fakte, të flasim për Allahun, të flasim për pushtetin e Allahut, për fuqinë e tij, për veprat e tij, për lajmet e Allahut, të kujtojmë atyre urësitë e Allahut rrecuar në krijim, të flasim për xhenetin, xhehenemin, gjykimin para Allahut. Dhe do të ketë njerëz të cilët do të zgjohen. Por ama ne duhet të aftësohemi, të të mësojmë argumente të mirë. Kemi aftësi të bëjmë pyetje, të presim përgjigjen, kemi aftësi që të shprehemi qartë dhe kuptueshëm para njerëzve. Nemi shumë për neve është se, ose nuk kemi fort qartë argumentet, e kemi bindjen, elhamdulillah, mirë ngjallje me ditën e gjykimit, po ama që të sjellim argumente siç ka sjellë Kurani, ndoshta nuk e kemi atë aftësi. Ose nëse i dimë si argumente, nuk kemi aftësinë për të shprehur siç duhet, ose për të drejtuar pyetje ateistëve, pyetje cilat i lënë me gojë hapur. Duhet që të kemi aftësi për të dialoguar me njerëzit. U ka mënyrë tjetër, njerëzit kanë dyshime, njerëzit kanë kulturë tjetër, kanë formim tjetër, kështu që neve duhet që të hyjmë në botën e tyre. Në të ushtrojmë pyetje. Pyetje mbi zanafillin e krijimit, mbi fuqinë e Zotit, mbi lajmin e Allahut, nëse është i vërtetë apo jo, çfarë do thotë? Beson apo nuk beson Zot? Mbi qëllimin e krijimit, pse ka krijuar Zoti? Çfarë krijon Allah? Çfarë kërkon Zoti prej teje? Nëse beson Zot, çfarë kërkon Zoti prej teje? Kërkon diçka Allahu nga ty prej teje apo jo? Mbi ringjallje, mbi botën tjetër, Do të sjellim argumente, inshallah, ose ana, por amon, neve duhet të hyjmë dialog me njerëz me qetësi, me durim.
mendojmë se njerëz, njerëzit do besojnë. Apo, është e pa mundi që ndryshojnë këta njerëz. Jo, mund të ndryshojnë. Sepse, ne kemi fakte, kemi argumente, kemi arsye, njerëzit kanë ndryshime. Mund ndryshojnë njerëzit. Por ne duhet punojmë pa lodhje. Se ku të ndryshojnë, atë e di Allahu i lartësuar. Çështjet e besimit do të japin njerëzve gradualisht. Njëri që nuk beson në Zot, do të flasim për ekzistencën e Zotit. Njëri që nuk beson në ringjalljen, do të flasim për ringjalljen. Para se me i fol për muhabetet e tjera, duhet kemi parasysh se ne kemi thonë, domethënë dhe ju keni parasysh që shpesh themi u flasim njëri për besimin, ndërsa për çështjet e rregullave, normat ligjore, ritet fetare, shtym për më vonë këtë muhabet. Faktikisht, ka edhe çështjet besimit cilat mund shtyhen. Për shembull, një njeri që sapo ka besuar mbi ringjalljen, disa detaje mbi ditën e gjykimit, mbi zjarrin e xhenemit, mbi xhenetin, mbi varrin, dënimin e varrit, sprovën e varrit mund shtyhen, derisa të rrënjoset mirë besim. Pasi përgatitet për pranimin e gjithçkaje që përmendën Kurani dhe Suneti e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, atëherë ne zgjerohemi. Ne japim gjërat. Sepse siç thuhet në thënie, hadithun nas bima ya'rifun. E turiduna yukadhdhab Allahu rasuluhu. Tregoju në njerëzve ajsa ata mund kuptojnë. Se nëse nuk bëni kështu, mund të mohojnë Allahun dhe të dërguarin e ti, ose mund të kundërshtojnë Allahun dhe të dërguarin e ti. Edhe këtë çështjet e riteve, fillohet për shembull me namazin e xhumas, me namazin, e pastaj kalohet ke agjërimi e kështu me radhë, domethënë ke ritet aq sa mund të përballoj njeriu. Ka detyra që mund të shtyhen. Ka haramet më dha, po ka edhe gjunahet vogla. Fillimisht u flasim njerëzve se për gjunahet e mëdha. Njëri që bën shirk, i flasim për shirkun. Para se me i fol për shirkun e vogël për shembull. Ta ndalojmë fillimisht nga shirku i madh. Njëri që nuk ka besim kër i gjallë, ti flet për xhenetin, për xhehenemin, i flet për çështje gjëra që kanë për ndodhur në xhenet. Mbase nuk e ka idenë. Duhet me i fol fillimisht për ringjalljen, për gjykimin, po mund të flasim për gjithësisht edhe për xhenemin, sepse krijohet shpresa në zemrën e tij, nga ana tjetër hyn edhe frika. Se ka njerëz që për shembull kanë dyshim. Nuk ose nuk beson fare, nuk ose ka bindje që s'ka ringjallje, po ka dyshim. Po ti fuzon frikën, thot po vallahi, po ti e vërtet ke që thot ky, edhe unë mohoj. Çfarë do bëhet më? Ka dyshim njëriu, do këthjelohet, do mendohet. Edhe nga dyshim, vëse kalon besim. Da veqiu do tjetë mjaft i ushtë. Dhe të din me edhon, dhe ndosër të amon i lartë në vendin e duhur. Kategorit e mëvuës në rinjallës. Mëvuës në rinjallës mund të ndajmë në sa kategorit. Një kategorit hynë në të të cilët nuk besojnë zotë. Dhe kanon të përmë, që nuk beson Allah. E këta njerës, para se të lasin për i gjallit, duhet me folë në bëjë besimin të zonë. Në bëjë besimin në eksistencën e Allah të rrëtuar. E dyta, ka njerës që nuk e beson fare rrë gjallit, si që ishin shumë prej dhujtarëve të Mekës. Nuk e beson rrë gjallit, nuk beson se ka botë tjetër. Këtyre njëzë të sjellim argumentet mirë në gjallën, cilat njëzë të përmendim isha Allahu Teala. Kategoria 3 janë në ta cilat e besojnë në gjallën, po jo ashtu si kurse e ka përshkruar Allahu dhe të dërguarit e Allahut. Për shembull, ka pas rryma, ka pas fe, apo ka akoma rryma cilat mendojnë se në gjallën është jetë shpirtrore, jetë atjetë është jetë shpirtrore dhe jo jetë fizike dhe shpirtërore. Do të thonë që ringjallja nuk është me trup, me shpirt nuk bashkohet me trup, është thjesht një jetë shpirtërore. Kanë shafirë që diskutohet, mohojnë
Kur'anin, Sunetin, bindesh me ijma'in e ummetit. Por edhe me këtë njerëz do dialogojmë, do përmendim faktet. Ka njerëz që kanë qenë krishterë, se krishterët thonë se është thjesht jetë shpirtërore, po dikur ka pas të krishterët thoshin që nuk ka xhenet ushqim dhe pije, martesë, nuk ka përjetime të tilla, thoshin, sepse njeriu po thjesht kënaqet me zërat, me bukuritë, me shikimet, njeriu në xhenet, por nuk ka dhe kanë thënë ushqim, pije dhe marrëdhënie intime me gratë, me hyrit e xhenetit në xhenet. Kështu kanë thënë krishterët, dikur, këta ka përmendur në Sevilla, Allahu më shoft, nëse në kohën tonë, krishterët thonë që mund të ketë krishterë që besojnë kështu, që ringjallja është me trup dhe me shpirt, po ka krishterët që të thonë se është thjesht një jetë shpirtërore. Të gjithë ta janë mohues të ringjalljes. Ka pas filozofë të cilët kanë thënë se jeta tjetër thjesht një jetë shpirtërore, nuk është fizike, edhe për këta folëm. Të gjithë këtyre kategorive ne do të flasim mbi ringjalljen atëherë, do të tregojmë faktet se ringjallja është me trup dhe me shpirt. Në fakt ai të thonë janë shumë qarta, sepse ato bojnë pyetje dhe e quajnë diçka të largët, si është mundë që estrat cilat njeriu estrat janë kalbur, njeriu është 13, bëhet edhe një herë. Allahu na thua jep përgjigjen që ka mundësi me e bëjë përsëri njeriu, siç e ka bërë për herë të parë. Ja argumente fort qarta që do bëhet trupi i njeriu, do dalë njeriu. Po çfarë argumente ka sjell Kurani? Do t'i rendisim sa argumente që sjell Kurani. Natyrisht që nuk do të përmendim këto argumente që përmban Kurani mbi ringjalljen, se ato janë të shumta. Allahu ka thotë për xhenetin, për xhenemin, për ringjalljen, vende ndryshme sjell argumente të ndryshme mbi ringjalljen. Po ne do t'i ndajmë, do t'i klasifikojmë në disa grupe argumentet e ringjalljes, të cilat përmenden në Kur'an, dhe në çdo grup do përmendim disa argumente. Argumentet e ringjalljes kryesisht kanë zbritur në Mekë, sepse atëherë ka qenë periudha e formimit të besimit. Dhe ne këtu jemi në një periudhë të tillë. Hasim njerëz ateist, njerëz mosbesimtar, njerëz që dyshojnë. Dhe ne duhet, siç thash, duhet që të shpalosim argumentet. Dhe të bëjmë pyetje. Mos hezito me njerëz të familjes, me njerëz të fisit, me njerëz që vinë në dyqan, me njerëz me cilët ketë bosh. Nuk duhet që të sillemi ne si dervisha. Dervisha janë ata të cilët izolohen. Të rishen vetmi, edhe si ku këta jetojnë kretë vete, dhe njerëzit jetojnë kretë vete. Ne nuk jemi të tillë. Pejgamberi ka ecë për tregje, pejgamberi ka ecë në treg, ka dialoguar me njerëzit, u ka bërë thirrje njerëzve, ka vizituar njerëzit e fisit, ka ruajtur lidhjet me ta. Kjo është mjaft e rëndësishme, vëllezër. Për ne sa ne po jetojmë këtu, është tjetër puna ku jetojmë në një vend tjetër. Po ne po jetojmë këtu, mos kërkojmë që njerëzit me njerëz bëhen me lekë. Mos mendojmë se njerëz është njerëz vetëm për një dialog, një diskutim do bëhen besimtarë ditën e gjykimit. Duhet diskutim, duhet që shpalosim argumentet dhe ne fitojmë aftësi. Duke diskutuar me njerëzit, do të bëni pyetje, do shkon të lexosh, do pyesësh vonë, pyesësh vonën e kështu me radhë. Atëherë ne ti përmendim argumentet. Grupi i parë argumenteve. Allahu na thua ka lëvuar në Kur'an se ringjallja është realitet. Se dita e gjykimit është hak. Dhe Allahu i lartuar ka dhënë lajmin mbi ringjalljen, i ka dhënë në forma të ndryshme. Forma e parë, Allahu i lartuar jep siguri duke përdorur pjesën e përforcuese në gjuhën arabe se kiameti do vinë. Inna sa'ata la'atiyatun. Kiameti do të vinë. Loj i dytë, Allahu i lartuar betohet se do t'i grumulloj njerëzit ditën e gjykimit. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmi al-qiyamah. Allahu. Nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç tij. Ai do t'ju grumulloj juve në ditën e gjykimit. Ka dyshimta. Fillimi i surës Dhariyat. Wa dhariyati dharwa, fal hamilati wiqra,
فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع الله لتوعد بتوهد نريد تسيلت فرهاب ذيري نأرى تفرهاب ذيري فستاي نريد تبارت الأوي كانت رندورة مأوي me reshit e shiut. Në anijet që lundrojmë me lehtësi në detë, në melajket të cilët ndajnë dhe përpjestojnë ato për cilët ka urdhëruar Allahu i lartësuar. Ajo që u premtohet është e vërtetë, thotë Allahu. Innama tu'adun la sadiq. Dhe dita e llogarisë do të bëhet realitet. Ska dyshim në të. Në fillimin e surës Tur, që është surja që vjen në mushaf, Allahu i lartësuar ka thënë wat-tur wa kitabin mastur. Pra, në fillim të Zariyat Allahu është betuar në erat, rrejt, anijet që lëndrojnë, melajket që bëjnë përpjestimin e punëve dhe gjërave sipas urdhrit të Allahut të lartësuar, se premtimi për ngjalljen është i vërtetë dhe se dita e llogarisë është hak, është realitet. Do të bëhet, nuk ka dyshim në të. Në fillimin e surës Tur, gjithashtu Allahu i lartësuar bën disa betime. Wat-tur, wa kitabin mastur, fi raqqin manshur, wal baytil ma'mur, was saqfil marfu', in 'adhab rabbika la waqi', ma lahu min dafi'. Betohet Allahu i lartësuar në Turin. Edhe në disa gjëra të tjera. Edhe pastaj thot in 'adhab rabbika la waqi'. Dënimi i Zotit tanë për mohuesit të ngjalljes për qafje do të bëhet i vërtetë, realitet. Ka dyshim në të. Pra Allahu i lartësuar është betuar. Në disa ajete në Kur'an, Allahu i lartësuar urdhëron Muhammedin sallallahu alaihi wasallam që të betohet se ngjallja është hak. Wa yastanbi'unaka ahaqqun huwa. Ata kërkojnë prej teje të lajmëruar se a është e vërtetë ngjallja? Kul i wa rabbi, thuaj po pasha Zotin tim. Është e vërtet, është hak. Zama alladhina kafaru an la yub'athu, ata të cilët mohuan, pretenduan se nuk do të ringjallen. Uaj, po si o pasha Zotin tim. Ju do të ringjallen, e pastaj do të njoftoheni për punën që keni bërë, dhe kjo është e lehtë për Allahun e lartësuar. Në disa ajete në Kur'an, Allahu i lartësuar, i kritikon ata që nuk besojnë në ngjalljen. Qad khasira alladhina kadhabu bi liqa'i Allahi wa ma kanu muhtadin. Të humbur janë ata të cilët mohuan takimin me Allahun. Dhe ata nuk janë të udhëzuar. Ela inna alladhina yumaruna fi as-sa'ati la fi dhalalin ba'id. Me të vërtet, ata që mohojnë kiametin, ata që dyshojnë në kiametin, janë në humbje të largët, janë në humbje të qartë. Në disa ajete të tjera, gjithashtu, duke lajmëruar Allahun e tur për ngjalljen, i lavdron ata që besojnë në ngjalljen. Elif lam mim dhalikal kitabu la rayba fih hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladhina yu'minuna bima unzila ilaykum wa unzila min qablikum wa bil akhirati hum yuqinun. Një prej cilësive besimtarve është edhe fakti, njerëz të devotshëm, se ata e besojnë ahiretin, pra janë të bindur në ahiret. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من أمر بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين كتو الله ورسوله كبرمندو سلسيت نيزة مير بسم تاربة ذي كبرمندو سأطاب بسين الله زيد جكيمت هذا كبرمندو وسيبون تتيرا جرت سلسيت تتيرا تتيرا الله لرسوار كلموار سبرمتيمي تيشي برتي فرشام الله صدن القرآن innama tu'adun la sadiq. Ajo që u premtuar është e vërtetë, më në ringjallje që u ke premtuar është hak, është e vërtetë. Po ashtu Allahu ka thënë Kur'an, ja ju nasu taqu rabbakum makhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wa la mawludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'dallahi haqq. Me të vërtetë premtimi i Allahut është i vërtetë. Pra premtimi i Allahut mbi ringjallje është hak dhe ringjallja do të bëhet.
Në disa ajete të tjera në Kur'an Allahu i lartësuar tregon fuqinë e vet, të paaftësinë e atyre që adhurohen krahas tij, që adhurohen veç tij. Si e tregon fuqinë e vet, në faktin që ai krijon dhe ata nuk krijojnë. Allahu jep jetë, ata s'mund të japin jetë. Allahu merr jetën, ata s'mund të marrin jetën. Allahu në të bën ringjalljen, ata nuk ringjallin dot. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا أتى نكريون أتى سيطرون من الله نعيتي كبتوات أتى نكريون نكان دور الزم الزبي نكان دور أتيابين يتن أسمارين يتن ذا أسبين رنجالين Rinjallë të zekur, një dhe të gjërë si bëjnë dhëtë. Ata që të adhrojnë vëndë Allah, dhe të pëse adhrojnë, s'ka në gjëndorë. Këtu Allah të regonë aftësine ti për të rinjallë të zekur. Ata të cilë nuk e besë rinjallë, nuk e njohën fuqinë e Zotit, se njohën madhërinë e Allahot, nuk e njohën urësinë e Zotit. Mendojnë që fuqinë e Zotit është si fuqinë e Robit. Se po ta njini fuqinë e Allahot, Ne, kur kam diskutuar diku në event tjetër për këtë muhabet, kam bërë pyetjen, kush ka fuqi më shumë, robi, apo elefanti, luani? Luani, elefanti ka fuqi më të madhe. Po kush ka fuqi më të madhe? Një kalë që ka energji ka fuqi, apo një makinë, një mjetë, ka shumë mjetë e sot që ka fuqi më shumë se një kalë. Po kush ka fuqi më shumë, një mjetë, apo hidrocentrali prodhon energji dhe fuqi më shumë. Po kush është më madhe fuqia e hidrocentralit apo fuqia e thyrjes së tokës? Fuqia e thyrjes së tokës është shumë më madhe. Po kush është më madhe fuqia e thyrjes së tokës apo fuqia e thyrjes së diellit? Fuqia e thyrjes së diellit është shumë më madhe se më gjithë këtë sistem, apo jo? Mirë. Po gjithë ato fuqi, këto energji kush i ka krijuar? Burimet e gjitha këtyre fuqive, këtyre energjive kush i ka krijuar? Ka krijuar Allah. Ai që ka krijuar gjithë të fuqi, pa dëshim është më i fuqishmi. Fuqia ti nuk ka kufi. Kështu që ata që nuk e besojnë në gjallje, meni e tyre dhe më dhe nuk bën dy fare. Skanë edhe e shumë të cekët. Se njojnë fuqin e Zotit. Krasojnë fuqin e Zotit e fuqin e Robit. Sikur se unë nuk kam fuqi të japë jetës dhekurit, po kështu dhe Zotit, që mund të japë fuqin e dhekurit? Nuk e një fuqin e Allahut. Se njehë madhërinë e Zotit, nuk njehë punë të Allahot, nuk njehë urësinë e Zotit, se po t'i njehë të muhabete, dhe të shuaj shdo lojtë dyshimi, e dhe të vindë të farë të namazin me ne, këtu në gjami. Allahu në qënë ta jetë të tjera në Kur'an të regonë se rinjallë e shumë e lehtë. Ka thënë, ma khalkukum, ma la ba'thukum illa ke nefsin wahida. Ka thënë, krimi juaj, dhe rinjallë juaj, është si krijimi i njeriut vetëm. Do dhënë për Allahu, si krijimi njeriut vetëm, dhe krijimi të gjithë njerëzve është i lehtë. Për Allahu, krijimi të gjithë njerëzve, dhe ringjallë të gjithë njerëzve, është si krijimi njeriut vetëm. Po ashtu Allahu lartuar ka thënë në Kur'an, E jahsebul insanu ellen nejma idhame, bela kadirin ala ellu sëvje banane. A me ndonë njëri ju, se ne nuk do t'jam dhejdi me eshtrat, se nuk do t'a rinjallim dhe njëherë. Po si jo, dhe Allah, ne kemi fuqi që t'a rinjallim atë, dhe jo vetëm kash, por që t'i formojmë dhe molëzat dhe gështrime. Ja bëjmë dhe njëherë molëzat dhe gështrime. Dhe për që di, njërëzit, Mozët e gështrive nuk kanë njësoj, ndryshojnë njëzën mozët e gështrive. Allahu jo vetëm që do t'i rinjallë njërzit, po do t'a bëjë edhe mozët e gështrive ashtu si që kam pasur. Dhe kam rëndalu e njëzit, ashtu si që dalonë në dynjohën nga njëri tjetër me mozët e gështrive. Zotë i ma që e bërë shdo njërit, këtë kodin e vetë. E mozët e ndryshojnë gjithë njërzit. A i që i bërë gjithë të kërjesa, këtë mrekulli, që s'mund krahasohet me punët që bërë njërzit. Ka fuqi të rinjallë njërëzit. Dhe ka thëmë, bela kadirina ala en nusavuja banana. Po si jo, thot, ne kemi fuqi që tja formojmë në mënyrë të përsonë së njëriut, mozat e gështrive.
shpjegojnë disa mënyra lajmërimi që ka dhënë Allahu në tokë mbi ringjalljen. Domethënë kemi zgjedhur vetëm disa mënyra lajmërimi. Kalojmë në një grup tjetër argumentesh. Grupi tjetër është argumenti i zanafilës krijimit. Krijimi i parë tregon për krijimin e dytë. Allahu në tokë ka sjellë këtë argument në Kur'an. Të çuditshme është se mohuesit e ringjalljes shohin se si vinë jetë fëmijët, lindin fëmijë. Zogjë dhe shpenë dalin nga vezët. Miliona dhe miliarda gjallesa mbushin detet dhe lumejt. I shohin këto gjallesa se si vinë jetë. Kjo është zanafil e krimi, kjo është krimi parë. Ai që ka bërë këtë lisi jetë, a nuk ka fuqi që ta risjell njeriu në jetë? A nuk ka fuqi që ta ribëjë njeriu? Pa dyshim që po. Qafiri e ka më të lehtë, do më thënë, ta kuptoj se njeriu mund të vdekë, se sa të ringjallë. Po edhe vdekja është një lisi. Tretja njeriu të vdekë është lisi. Tamam. Lisi. Sot, do më thënë, shiko, prodhohet një, është një formulë kimike, bëhen, bashkohen të landë, në sajtë një formule kimike dhe bëhet një, dhe më thëmë, diçka. Po edhe asë gjësimi kësaj, ka një rregull, ka një formule, apo jo, ka një rregull. Zote ka bo jetën, ka bo dhe vdekjen. A që fati fuqime, bo jetën, ka dhe vdekjen, a i ka fuqi që ta boj përsëri njëri unë. Sa i ka bo këtë rregull, subhanahu wa ta'ala. Allahu, Zote i madhë, ka thënë në Kur'an. وَيَقُولُ الْإِنسَانُ أَيْذَا مَا مِتُّ لَسَوْفَ أُخْرَجُ حَيًّا Njëri u thot, val, pas dekjes, do të bëhen për sëri i gjallë, e wala jedhkuru l'insanu enna khalaqnahu min qablu wa lam yeku shay'a. A nuk i kujtohet njëri u se ne kemi krijuar më përpara, ndërkohë që nuk ishte, nuk ekziston të fare, njëri u nuk ekziston të Allah e krijoj. A në që krijoj për hetë parë, ka fuqi që ta sjell për sëri në jetë. Ky është argumenti që na sjell Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet të Kur'anit. Në surën Hajj Allahu lartuar ka fol për etapat e zhvillimit të embrionit. Ja juhen nasu, in kuntu fi raibin min al-ba'thi, inna khalaqnakum min turabin, thumma min nutfatin, thumma min 'alaqatin, thumma min mudghatin, mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqah, linubayyana lakum wa nuqirru fi al-arhami ma nasha'u. Ila ajalin musamman, thumma nukhrijukum tiflan, thumma litabluhu ashuddakum, wa minkum men yutawaffa, wa minkum men yuraddu ila ardhi al-umri likay la ya'lama min ba'di 'ilmin shay'a, wa tara al-ardha hamidatan fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور لذوا نعطي ما شو مسجس فاشة القرآن الله لرسول كفر ماذا نمر فر ماذا فاكر إن شاء يجون كريون غيري بس هذا فر ماذا نتو فازة تجريمة تمبريونيت Faktin që njëriu ka njërës që vdesin para se të bëhen pleq, po ka dhe njërës që arrinë moshë të syrë, aqësa nuk manë me në gjoha dhe nuk kuptojnë mami fjallë. Ka përmendu se si toka është e thatë, por bijen reshe dhe shiu dhe gjallëroha toka dalin bimët. Bimë, shkëllqyshme, bukra, lojlojshme, cilat u pëlqen njërzve. Të gjitha këto fakte Allahu lartësuar i ka sjellë që të mësojnë njerëzit. Se vetëm ai meriton adhurimin. Bien zalika bi annallahu al-haq. Dhe sa i do të ringjallë të vdekurit. Dhe sa i ka fuqi për të bërë këtë gjë. Dhe se kiameti do të bëhet, e se Allahu do t'i nxjerrë nga varret të vdekurit. Këto janë argumente që ka sjellë Allahu lartësuar të ajet Kur'anit. Pra këtu Allahu ka përmendur krijimin e parë si argument për ringjalljen. Pashtu Allahu ka thënë në Kur'an, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu wa huwa ahwanu 'alayh. Allahu i lartësuar është ai cili e zuri fill krijimin. Ai do ta përsërisë atë. Dhe përsëritja e krijimit është më e lehtë për ta. Argumenti i
grupi i treti argumenteve. Allahu i Gjallëzuar ka sjell si argument aftësinë e tij për krijimin e krijesave të mëdha për të krijuar krijesa që janë dhe më të vogla. Zoti i Madh që ka krijuar qiellin dhe tokën, ka aftësi që të bëjë një krijesë sikurse njeriu. Prandaj Allahu i Gjallëzuar ka thënë në Kur'an: "Khalqu as-samawati wal-ardhi akbaru min khalqi an-nas walakinna aktharu an-nas la ya'lamun." Krijimi i qiellit dhe tokës është më i madh se sa krijimi i njerëzve, por shumica e njerëzve nuk dinë. Allahu subhanahu wa ta'ala gjithashtu ka thënë në Kur'an në surën Yasin: وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. A nuk ka fuqi ai që ka krijuar qiellin dhe tokën të krijojë krijesa si njerëzit, po si jo. Dhe ai ka dije për të bërë gjithçka. Ai që ka fuqi të mbajë një gurt më madh, ka mundësi të mbajë një gurt më të vogël, qasen tu për njerëzit. Njëri që ka pas mundësi me mund një të fortë, ka mundësi me mund një që është më i dobët. Atëherë, si mund të pranojnë njëri me logikë shëndosh? Sa e që ka kryo qëjtë dhe tokë? Nuk ka fuqi të kryo një kryes të dobës njëriu? Nuk ka mundësi që t'ja pjet njëriu? Njëri me logikë shëndosh nuk mund të thotë diçka të tjilë. Një argument tjetër në birë një gjalljen është transformimi. Problemi atyre që nuk e besër një gjallë është nuk arrit të kuptojnë se si mund transformohet një gjë nga një formë në një formë tjetër. Por Allahu Gjallëzuar ka dhënë argumente. Allahu thotë në Kur'an për mohuesit të ringjalljes: "Wa qalu a idha dhalalna fil ardhi inna la fi khalqin jadid atathan." Mbasi ne të tretemi në tokë do të ringjallim përsëri. Njëri u tretet bëhet dhe. Si do bëhet edhe njëri njëri? Kështu thanë ata. Allahu Gjallëzuar ka treguar argumente. Për shembull, Allahu Gjallëzuar në surën Yasin ka përmendur se nga zjarri që është nga degët që janë njoma dhe zjarri që është i thatë. Në surën Al-An'am Allahu Gjallëzuar ka përmendur se si del fara, qahet fara, bërthama dhe fara në dhe delfiniza, delbiju për saj. Fara është e thatë, delfiniza për saj. Është mëshia Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu ka të regu nga veza dalin shpendur. Allahu Gjallëzuar ka treguar fuqinë e tij për transformimin e krijesave nga një formë në një formë tjetër. Nga një lëndë në një lëndë tjetër. Fuqia e tij subhanahu wa taala nuk ka kufi. Vjeni burke Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe merr një eshtër i fryrë dhe thot: "A ti Muhammed mendon se Allahu Gjallëzuar ka për të ringjallur këtë?" Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe Allahu nërëtuar, po i thamon në gjësëm, Allahu dhe të rinjallë të dhe qënë në zjarë në gjëhenemit, dëron. Dhe zbritin ajitit dhe fundit të surës Yasin, që i lezoa pak më parë, ku dhara me lena me thele më nësi e khalqa, kale me juhi l'idhama, wahi e ramim, kun juhi e lëdhi anshaaha awwala marra. Allahu nërëtuar ka dhënë të argumentit që i përmenë dhe i tani, zarafin dhe krijimit, faktin që Allahu Gjallëzuar ka fuqi të bëjë transformimin e krijesave nga degët që janë joma zjarrin që është i thatë. Gjithashtu ka përmendur dhe faktin që ai që ka krijuar qiellin dhe tokën, krijesat e mëdha, ka fuqi të krijojë një krijesë të vogël sikurse njeriu. Allahu Gjallëzuar, edhe ky është grupi tjetër i argumentimit, ndoshta është grupi i katërt. Allahu subhanahu wa ta'ala ka përmendur disa raste ringjallje që kanë ndodhur në këtë botë në Kur'an. Ka përmendur për shembull surën Bakare, kërkesën që i bën Benu Israilit, Musa i tani sa të them që ta shikojnë Allahun e Lartësuar hapën dhe me sy në këtë botë.
dhe thë nuk do të besojnë pa e pa Allahun haptës i mësy, dhe atëherë vjen një zjarë që rufej nga qeli, dhe u amër jetën. Pasta Allahu i rinjalli, që të vazhdojnë, njësa pësojnë në fatin e jetës. Kështë argument i rinjalli, Allahu në su rinjalli. Po e të kultu mja Musa lennu, minë reka hëtta nërë Allahe gjahra, e akhadet ku musa'i, këtu e entum të ndhurun. Tjetër ka përmendur atë rastin e viktimës, që në surën Bekare, që u vra nga një afëm i ti për të marë trashgimin, këshu dhe vëdhë përmend të tregim. Dhe Allahu në të urdhërën bërë nësajidit për gjithje në kriminelit, se ai që kështë vra për zonë të tjerë, për shfajsu vetën, Allahu në të urdhërën për gjithje kriminelit, urdhërën që të ferë një lopë, ferë një sotë mishit lopës, dhe t'ja hedhin ja edhe varë, dhe të më të regjime që ndodhë me Benu Israelit, dhe sa ma në fund në fjarë, e zbatu në urdhën në Allah, herë në atë lopën që e blenë shumë shtrejt, morë një pjesë të mishit të saj, ja hodhën varët dhe qohët viktima, edhe këta Allah në suar e bërë argument birin gjallë. Këta ka përshkuru Allah në suar në Kur'an, në suar në Bakara. Dhe kjo është tërgjimi e sajlovës, dhe për kërësujë ka marrë dhe e më syrja, Suretul Bakara. Tërgjim tjetër, një rast tjetër, që ka përmedo Allahu Resul në Kur'an, është rast e atyre njëzë që dole me mire nga vendës tyre nga Afrika për e vdekjes, Allahu Resul mori jetër, për të erin gjalli, që të vazhdojnë të tonin pa fatin e jetës. Elam të rajle, ledhine kërëgjum, i ndjarihim më ulufun. Rasti tjetër që ka përmendur Allahu Resul në Kur'an është rasti i atij që kalon pranë një varreze. Tha, si do të ringjall Allahu Resul këto? Këta njerëz si do të ringjallen këto seri? Pasi ka vdekur. Allahu ishte mbi gomar. Allahu Resul ja mori jetën për 100 vite dhe i tha sa ke qëndruar këtu, sa kam qëndruar një ditë apo gjysmë dite, një pjesë ditës. Sa ke qëndruar 100 vite. Dhe në shikohet se si në rinjallë të zekurit, dhe filloj të formohet komari. Dhe pas se si, dhe u formohen eshtrat, u lidhen, u veshen me mish, dhe u bo komari. Pastaj, ndërsa ushqimi ti kishte qëndruar 100 vite pa u presh. Ushqimi që kishte pasur vetë 100 vite pa u presh. Atëherë tha, besove se Allahu ka fuqi për të bërë gjithçka. Rasti tjetër është rasti i Ibrahimit alayhissalam, i cili e besonte ringjallje, por për më shumë bindje, për më shumë qetësi, se normalisht grade bindjes nuk kanë njësoj. Bindjen mund ta krahasojmë me rrezet e diellit. Fillon agimi, një dritë zbehet e përzihet me errëqirin e natës, apo jo? Dhe vjen duke u shtu pastaj, ë? Duke u shtu. Në mes ditës ndriçimi është shumë i fortë. Qimi djetët është mjaft i fort, po kështu dhe i moni, bindje, vjen duke ushtu. E rëndësishme Ibrahim a.s. kërkon më shtohi i moni më shumë, qëtësi më shumë. E tha, o zoti më tregon se si ti rinjallët dhe ikur. Tha aty, a nuk e beson? Tha, po si jo, besoj, po duhet më qëtësohet zemra më shumë. Atëherë e tha, meri tha shpend, softoj. Vendëve këto copat e shpendve, vendosin majet e kodrave, pasaj thirri. Edhe ka për të ardhë duke fëtëruar. Dhe këshu bërë, një coptoj të shpend, vendosi, apo një shpend të coptoj, vendosi copat me ndryshme, ose disa shpend të coptoj, i vendosi copat në vendet të ndryshme, në kodrat të ndryshme, e pasaj thirri dhe përshu lidi, më u bashkuan, dhe dhe cop shkoj ke shpendi i vetë, edhe i erdhën shpendën duke në të nëruar. Argument tjetër mirë në gjalljen, cilën e ka përmendu Allah më nërëtuar në Kur'an, rastër në gjalljen që ka ndodhën të botë është rasti i bujtësve në shpellë, cilën e ka të reguar Allah në fillim e surës kahës, kaluar asit 309 vite në gjendje vdekje, Allah më nërëtuar përstaj i rinjalli dhe ka bërë rinjalli në tyre pas degjes argument në bërë rinjalli.
rast tjetër është fakti që Isaja a.s. u jep të jetë të vdekurve me lejen e Allahut, bante formë shpendi prej balte, e pastaj frynte në të dhe me lejen e Allahut bëri shpendi gjallë. Kjo ka qenë një prej mrekullive të Isait a.s. cilat i dha Allahu subhanahu wa ta'ala. Musaj a.s. i rrit të shkopi, një sen shkopi, i thatë, edhe shëndëroj shkopi në gjarë për gjikantë, dhe kjo është argument mbi rinjallje. Kjo e në argumentet cilat janë përjetuar në këtë botë dhe ka përmendu Allahu Resul në Kur'an. Një grup tjetër argumenti është rinjallja e tokës më anë të rejshjeve të shiut. Fahet tokë, fahet bimet, bie fara. Se bie shi dhe dalim për sëri bimet. Por Allah ka vende në shkretirë për 2-3 vite nuk bie shi. Para ka rënë tokë. Apo jo, mas i bie shi u që ndonë, toga po e shkretë. Mushet me bimë, vende, me të rënë shiut, po të dalë shumë shiut, nështë që kanë dalë bimet për shiut. Kështë argument mirë në gjallë, po kështë të ndonë me njërës do vdesin gjithë njërzit, do të tretën, po mbetet vetëm një eshtër në fundin e shtyllës kurrizore të kërbishtja, e kësa do bëhet njëri unë ditë në gjykimit. Shku ka thënë Muhammed ose në hadith, kullu shein jebla min ibn Adam illa ajgla zërëb, minhu ju rekkebu lë khalku jo me kjame. E kemi përmendur të hadith në mjaftë herë. Po sikur aty që nuk besën rinjallin, unë me o bojë pytje tjilë, po kishe pa vetë momenti kur thahen bimë dhe bje farë në tokë. Mos kishe parë në një procesin e daljes bimëve për sëri, masi shkretu toka. Shkretu bimit. E pasë të dalë vrapë. A kishe vërta besuar se kjo bimë që është tha dhe fare sa që i kërë në tokë, del prapë bima për kësaj fare? Për një të sfarë, del bimë prapë? Po të mos i kishe parë në një këtë fenomen, kishim për tonë si shtonë sva, dhe tam mundës, që ka mundësi, më bo një punë. Një po, fakti që e shohin këtë fenomen, është fenomen i prekshëm, i kafshë me syo, po jo, para del, i lizët del për saj. E mirë dhe njëjtë a punë është në më rinë gjallje. Zotë i matë, në ka bo, dhe e që në bo i fillim ishë, ka fuqit në rinë për sëri në jetë. Një grup tjetër, argumentimi, është urtësia. Zoti i madh ka solli në këtë botë me qëllim që të adhurojmë. Ka shpallur librat, ka dërguar dhe dërguar, na ka urdhëruar dhe na ka ndaluar. Në fatjet do të ketë një ditë llogarie ku të mirë do shpërblehen dhe të keqit do dënohen. Nëse do të kishte llogari, atëherë jeta në këtë botë do të kishte kuptim. Ekzistenca e gjimit dhe hidrimit të jetës dhe vdekjes, ekzistenca e shnetit dhe smundjes, besimit dhe mosbesimit, e të mirës dhe të keqes, pejgamberëve nga njëra anë, kundërshtarëve të tyre nga ana tjetër, me lajkeve dhe xhinëve, shejtanëve. Krejt kjo do të kishte pa kuptim, dërgimi i dërguar pejgamberëve do të kishte kuptim, shpallja e librave do të kishte kuptim. Pra, jeta e njeriut do të merr kuptim për ngjallje. Si është e mundur që Allahu të drejtës pa drejtës trajtoj njësoj? Së është e mundur kjo? E fene gjahë muslimin e kelë mëgjërimin, nare këmë kefe të hkumun, thotë Allahu në Kur'an, a mundur që ne ti trajtoj njësoj? Kriminelës, gjunafqarët, dhe muslimanët, së është e mundur? E ma, në një ajet tjetër në Kur'an, Allahu në tua thotë, vë ma khalak në sema, e me l'arda, vë ma bejnë, vë ma batila, dhalika dhallu në ledhine kafiru. Ne nuk e krijuam qiellin dhe tokën dhe çka ndërmjet tyre, kot, pa qëllim, pa kuptim. Ky është mendimi i atyre që mohuan. Por të mirët e ta, që do të vuajnë dënimin e zjarrit në xhehenemin. Em nej'al alladhina amanu wa amilu salihati kal mufsidin fil ardh. A mundet që ne si trajtojmë njësoj ata që kanë besuar dhe kanë bërë punë të mira me kriminalët në tokë, me ata që kanë bërë shkatrim me gjunahe kështu me radhë, është e mundur. Kështu që punët e urtë të Zotit. Ringjallja është një kërkesë e urtësisë së Allahut. Është një kërkesë e lavdisë së Tij.
e veprave të tij lavdishme madhështore. Nuk ka kocsi në veprat e Zotit. Gjithçka Allahu ka bën vetëm në saj duhur. Kështu që ringjallja është realitet. E lutem Allahun na thuaj që ti vetë të bish me këtë që dëgjuam, ne u zgjatëm diçka, se thash ti përmend krejt ato dhe më thëmë grupët argumenteve, se kemi klasifikuar argumente disa grupe, e nusë Allahu që t'i bëjt në vishmë të gjithuam, po normalisht. Ju duke i pak të argumente, se qini për jush mund sjell, dhe më thëmë argumente ndryshme nga Kurani, edhe dhe më duke i renditur, a klasifikuar në këto grupe, e kemi mat lehë që t'argumentash me to. والحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اللهم اغفر لي ذنبي